Pamet nga aksidenti ma herët, tash këtu e kemi Florim Cuculin, që ka ardhë, apo sa fat për emisionin tonë, ka ardhë pe i Kërqove, me na nderu me prezencën e ti këtu, na kemi shumë shpesh lidhje me Skype, me profesionista të ndryshëm, jave në kalu me tërgova e kemi pas me një psikologe në Londër, e kemi pas edhe mjek nga Gjermania, tash e kemi Florimin nga Zvicra, që ka shilu këtu për pushime. Mirë më njësë! Mirë më njësë! Mirë se na vini në studio. Faleminderit shumë për ftesën. I kemi pyetur edhe njerëzit po përgjigjen shumë, një shumicë madhe po tregon se ka familje të ngushtë në diasporë, edhe një ditë edhe unë në kyra bashkë në cilat shtete kam diasporë, dul goti gjysa gjithë bota, që kemi pej farefisit, po edhe pej familjes së ngushtë. Ju jetoni në Zvicër, në cilin qytet? Unë jetoj në Lucern, që është qytet në Zvicën qendrore. Po, në Zvicën qendrore, a matë me pjesën e italisht folësve, frances folësve, apo gjermano folësve? Jo, është gjermano folësve. Gjermano folësve, është Lucerni. Atje punoni në departamentin e zemrës, apo jo? Po. Unë jam do me thonë kardiolog, specialist i zemrës, dhe shefi kardiologjisë intervente në spitalin e Lucerni, që është një spital i madhë që shërben një 700.000 banorë popullat, dhe një kohësisht ko shefi departamentit kardiologjisë, që jema departament gogja i madhë, pëndryshja me prejardhe nga Kërqova, edhe jama që në Zvicër ka motash, jam bo gati 30 vjetë. Gati 30 vjetë, dhe më thonë, në jeni gjeneratë e parë e shkumjes, dhe më thonë, përmeni ju këni shku atje, apo? Me familja, apo qësh? Jo, ka qenë babi, dhe pasaj në vitin 91 kam lëvizur edhe unë, si fmi, dhe në Kërqove kam kry 8 vjeqarën, kurse pjesën tjetër edukimit e kam kry në Zvicër, edhe pak një 3 vjetë në Angli. A kanë qenë, dhe më thonë, kjo integrimi fillestarë atje, a kanë qenë i vështirë? Në fakt nuk ka qenë shumë i vështirë, por ka qenë natë ku si kjo frika prej Covidit, kur të zënë ti, në fakt kure kalonë masaj stuket e rondëmi, po deri sa këtë kaloj, thu që ditë në ashme kemi qenë me respiraturë, dhe unë ka qenë e njëta, nuk ka qenë aqë vështirë, por normalisht natë ku nuk ka pas presedan, dhe më thonë, unë kam qenë mjeku i parë që ka diplomu në Zvicër, që ka kry fakultetin mjekësis në Zvicër natë ku, edhe nuk ish shembul para mi, kështë që kure kam kry fakultetin mjekësis, kjo mos duk që është diçka shumë e madhe, kurse sot është shumë normale edhe nuk bon lajmë. Dhe kërë folëm para disa dite, kemi folë edhe me një mjekën në Gjermani, të regjën që një asociacion e din që jenë 700 profesionista mjekësor veç në Gjermani, po sigurisht ka edhe ma shumë, po është kjo sa i din ata, ta shka edhe në Zvicër shumë, apo jo? Po, po. Në Zvicër ka në fakt shumë, sepse ne jemi si populat, unë them shpeshe të dini në Zvicëran sa shqiptar ka në Zvicër, ato s'këshim fletë ma rahat, sepse jena me të vërtet, unë besoj që jena një populat, sigur një 400.000 vetë. Që të këtë dikosh me bo me shku në Zvicër ose në Gjermani, mos me ditë shep me të pykë. Qysh është, tash e tregove, falim për ato që sfida e sot me gjithë do këtë ma e fështirë, se e kaliumja, e tashmja është gjithë ma e fështirë, adhe ju ka do këshumë fështirë, integrimi fillimisht, po kër i ke tregu dikuj që pëtën me studium mjekësin, edhe si shqiptar atje, edhe që thaj që ke qenë i pari, a ka pas rezistencë, atë ka thonë dikush jo s'mund është se jenë Zvicërs, kërkush të ka bu këto, a ka qenë e fështirë mi hikë sa i punë, edhe o dosh në pas vendoshmëri. Po, po, është e vërtet, në fakt, unë kam qenë që si fmi kam qenë shumë ambicios. Edhe, mirë po, rrethi familjar ka qenë për krahës, edhe pse kjo ideja për të bëm njëkë, natë ku është duhur si shumë absurde. A që absurde, sa që edhe vetës time i kam thonë gjdoherë, për shemë, familje ka pas ndalume me më thirë doktor. Para se kry fakultetin mjekësis. Edhe, do më thonë, e maj men atë ditën... Së këdo është mjarit me një mjekësis. 24, 9 tërë, 2004, kër kam kry fakultetin mjekësis, telefonata e parë ka qenë mamit, edhe kam thonë, tash mund shme më thirë doktor, se tash
thash, e bash provimin e fundit. Domethënë ka qenë shumë një ndjenjë pak e frikës që ndoshta ja filloi edhe dështoi edhe pastaj qeshin njerëzit me mua, sepse nuk kam pas ideal ku të drejtohem, kurse tani për të rritë tan që janë aqi, ata kanë atë shembuj, saqë kanë edhe shumë presion fakse thon shqipeve, ky doktor, ky inxhinier, ky profesor, ky pse edhe ti s'po bësh. Bash. Për çata e përmend edhe shumë mirë, më lumtur që të kemi në studio se shembujt e parë janë shembujt më të guximshëm, edhe janë njerëz më të guximshëm edhe ata që i thejnë barierat, edhe na e bojnë shumë atlet për gjithë tjerët mi përcjell ato shembuj. Domthonë për ata syje është shumë e vlefshme me pas guximin që e ke pas ti. Është unë kur vin për shembull pacientët në... Disa pacientë vinë edhe më njohin ma heret, po disa kanë ardhë si infarkt mes natës, edhe kam pa emrin shqiptar, ku dhëmë Berisha, Krasniqi, edhe e kam ditë që, okej, i kam folur shqip, edhe në fakt ata në vitet e para, se tash më gati gjithë kanë dëgjuar se jam aty në atë rrethim, njohin shumë mirë. Po në vitet e para ka qenë shumë interesante reagimi i tyre, ku kam thonë unë jam doktori, edhe e kam filluar procedurën, ata disi kanë prit vazhdimisht çikush kur vjen shefi tash ose kur vjen kryesori me kry punë. A për më vatin shefin, ti mos besu. Po. Ti mos më besu që jeni shef, domethënë i departamentit kardiologjisë intervente, domethënë bash aty ku bëhen ato operacionet apo jo? Po. Ka, në përgjithësi, kemi pa në disa shtete tash me smundje moderne, zemra bën gjithë pjesë aty, të më thëmë përshka këtë ushimit, të ushimive të shpejta, mënyrës të jo të shnetëshme dietesës, duhonit, alkoholit, të gjitha këtyre. Në Amerikë, se dhe mësë, kjo është problem shumë i madhë, me obesitetin, që qëndrëm puna në Zvicër me këto, të më thëmë, be qka fit lëngojnë masë shumëti dhe ka nevoj masë shumëti për me intervenu në zemër, Zvicërant? Edhe të Zvicërant, edhe të popullat. Zvicërant, dhe më thonë, smundja kryesore edhe ajo që na preokupon mas shumë të smundja koronare. Dhe më thonë, ngushtimi i arterive të zemrës ku ka nevoj për stent ose bypass. E tani, mi po është një qka interesante, dhe risa Zvicëranin, infarkti e zenë zakonisht mesatërish me 60-70 vjetë, ose ndonjëherë dhe pak ma vonë, kur bonë 85-90 vjetë, shqiptarin për fatë keqe ze pak ma herët. Pacientët ma të ri që i kam unë në Zvicër janë, tash nuk shathon shumica shqiptarë, po sigurisht shumica të Balkanit. E kjo problemi është të cigarja, se dhe risa prevalenca e duhanpirjes të Zvicërant është të ullë dukshem, te narë nuk është ullë. Po, shive këtu në Prishtinë delë, hymë një vend është... Sunik cigarës, është problematike. Edhe më duket kjo është faktori kryesor, po një problemi dytë është insuficienca kardiake, dhe më thonë pamjaftëshumëria e zemrës, që ka me qenë dhe problem shumë i madhë dhe në ardhëmëri, sepse ne si shqiptara që në diaspor, deri tani e kemi pas populatën e re. Mi po tani populata ju në për shumë generata e babi tim, fillojnë me hynë mu 70-80 vjetë, edhe problemet edhe të zemrës, po sidomos disa probleme edhe të organeve qërë kanë mu rritë. Edhe ne, bile, kjo kishtë një ide që duhet me zhvillu ne aqe e bashkë, nështë të në ndihmonë edhe ju nga këtu, qysh mu kujdesh shamon ne për pleqë ta në Zvicër, qysh mu kujdesh për problemet e tyre shëndetsore, sepse familja si rreth që kujdeset për atë njëri, edhe ajë roli i familjës ka mu zbehë, sepse nuk është mo struktura familjare si ka qenë para 50 vjetëve. Kështu që janë disa sfida që janë duke ardhër, edhe jemi me populatë shumë të madhe, edhe jemi duke ushtu në fakt, kështu që shumë temë interesant, prej, po mbetemi pra në ato, prej përvojës tonë dhe personale, a ka se na jetojmë në grupe, dhe më tonë jetojmë në familje matë më dhosë, sa që jetojmë ndoshta një Zvicëran, ose një Francez, ose një Angles. A ka fillu më ndryshu kjo edhe tek shqiptarët në Zvicër, edhe a ka plesh që shkojnë me kalu pleshnin në për qendra të pleshve, apo në... Ka ra, kjo endë nuk ka fillu të ndryshu. Nuk ka fillu të ndryshu, nuk është si të Zvicëran të kalujnë në për shtëpit plezhve, apo ju? Po, të Zvicëran të është ajë proces normal, kurse të ne ajë proces endë nuk është bëhë normal, edhe familja disi endë e njët barën që të kujdeset për... Edhe është shumë, dikush është edhe është tërë për familje nëse i shkom plaku në shtëpit plezhve. Po, mirë po, ne pa qeter do të mu marrë me këtë temë, sepse kjo nuk ka si t'i hikim kësaj teme, kjo ka me ardhë.
po mund përshamu ka ndodhë që ka ardhë një paciente o shtri dhe në spitali dhe masa në ku ka ardhë kua për ta paciente moshuar, për ta marrë shamu familjarët, kanë thonë, a o po, a kishë punë me nejtë dhe një dyjave se guxamirishëm. A po, oke. Kështu që kësi gjatë Covidit, kër në rrëqen fëmit në shpeja dhe thëshë mom, kishë mi janë shkolla dhe pak, mi hek fëmit, se shumë gjatë përin. Oke, të më thonë, është prapë kjo në i farë ndryshemi i mënyrës të jetetës. Po, po, po. Mirë, po nuk është ashtu që si është përfol që shumica shqiptarve jetojnë si që shtonë kësi në Sardina. Për shembull, kjo dhe kjo nuk është e vërtetë. Do bënë të lovinë në shpi. Po, po, nuk është e vërtetë se ka familje 4 persona që i ka 400 metra 4 orë për mi e tu. Këpëta, nuk është kjo ka ndryshu të sende. Po, tash gjatë këti viti, vitit mrapsht, këti vitit mrapsh 2020-ës, e kemi pa që plët spitale është dashtë mu riorganizu jeta shëshrore më përgjithësi o dashtë mu riorganizu, po ata që kanë qenë në vit part frontit, kanë qenë mjekët edhe punëtorët shëndetësorë, po pa mërë parasysh në qëfar fushë e kam punu, o dashtë gjithë mu angazhu në balafashimin me Covid. A ka pas në ndryshim edhe të ju, dëmë thënë se ju merini me zemër, po tash a dashtë mu reorganizu edhe mu angazhu edhe me balafashim me Covid ma shumë gjatë saj guve. Po, po. Kjo, kur asë një spital në botë nuk ka qeni pregaditur për këtë pandemin, asë një vend në botë në faktë. Edhe këta pregaditjet na kanë involuar edhe neve në mënyrën që disa operacione që është dashtë një t'i bëjmë, ose intervenime që është dashtë t'i bëjmë, është dashtë shtyhen. Mirë po problemit e zemra që ti t'a shtyhsh, në njëherë nuk mund është me pritë shumë. Kështu që në njëherë ke është dashtë punosh me shumë më pak resursës sa që e mësu. Për shembull, shpesh herë kena improvizu që ta kryjmë prapë punën tonë, sepse ka ardhur pacienti, ka thirrë dy herë në telefon, tre herë ka thënë unë kam dhimbje në gjoks, nuk mund me prit. Mirë po spitali ka qenë i mbushur, ndonjëherë pacienti është planifikuar me nejtë në spital, domethënë me bujt një natë, mirë po ne e kena lëshuar në shtëpi bashku pak si kështu gjysmë idealisht, mirë po është dashur me adaptuar me këta kushte. Matë rëndumit kanë qenë naturisht ata mjekët edhe infermjeret në mjekim intenziv, sepse ata me të vërtet kanë punu orartë gjatë, edhe unë shpresoj që kjo kohë do kaluje dhe mos u këtheft ma, sepse me të vërtet edhe kështu nuk jetosh ka kjubit ka qenë shumë keqë. A do që filloj zvista me vaksinim? Ja ka fillu, në fakt. Ja ka fillu? Po, po, ja ka fillu. Ne ishëm vend i parë pas Anglisë që ja filloj me vaksinimin, me atë vaksinimin e Pfizer dhe Moderna, edhe tash besoj që këta dit do duhet registruar të dhe vaksinimi i dytë, edhe është një sfidë e madhe edhe për Zvicrën në aspektin që infrastrukturën duhet dikush me pas, ata frigorifere duhet me pas dikush, kështu që e kanë angazhu ushtrinë. Ushtria Zvicrana është duke bërë këtë punën e distribuimit të vaksinës, edhe ne kena populatë shumë të vjetër, kështu që kena fillu me popullatën e vjetër dhe pastaj stafi mjekësor. Është e obligush me ushtria në Zvicër? Ushtria nuk është e obligush, në fakt është e obligush, po mush me hikë. Që është e obligush, mush me hikë me nëjë shërbim tjetër? Po, mush me hikë me shërbim civil, nëse ke shka që kështu që mund me justifiku. Shumë i të rast e vikë, thu edhe bonë në shërbim civil. Po, ushtria është mirë me shku një 4 muaj aty, Më drejtu pak. Mun ka po mirë. Oke, shumë mirë. Tash, Zvicra, këtë e kanë njofë si shtetë neutral, për nuk është shtetë neutral, se Zvicra është në atë aspektin, si me thonë, patësore te për shumë, se ushtrinë ka pasë gjithmonë shumë të fortë. Dhe nga shumë librat historisë, gjitha tashkove të fundit në vëtet, kom pa që Zvicra ka qenë neutral, pasi që ka qenë super e fortë, me edhe i ka pasë mështetënartë matë njoftë në botë, tash bile edhe mbrojtësit e Vatikanit, atje që janë në Romë, janë ushtarë Zvicranë, edhe ushtria është obligush me përgjithë, për normalisht mundet muzjeda më konë me pushkë ndorë, apo në shërbim tjetër. Po, është
Zvicra është vendi ndoshta më i organizuar në botë. Mm-hmm. Edhe unë besoj se kur je organizuar në gjitha sferat e jetës mund të kesh sukses. Kështu besoj që edhe në ushtri, sepse nuk un kam jetuar edhe në Angli, por nuk ke vend organizuar si Zvicra, ku gjithçka ka vendin e vet. Edhe aty ka për shembull në Zvicër spitale nën toksore me qindra shtretë që ata kurs janë përdorur, mi po janë aty. Janë aty. Edhe në krizë. Kishim mi përdorur. Ko mjek plot, gjithë mjek janë të rëndësishëm dhe na ndihmojnë me përballu problemet e përditshme dhe gjitha këto, po kardiologjia është dyqysh dallimi mes jetës dhe vdekjes në momente shumë të shpejta dhe në kohë më të shkurta. Qysh, dhe më thënë, është kjo një loj, qysh ndihesh kur e shpëton një jetë dhe është një sen që të mbanë të nkohën me bo këtë profesion dhe duket të kisha pas këtë profesion, se kisha ndru me kurgjo, se dhe më thënë, duket që e ki jetën e njëri të ndohë. Kjo ka edhe të mirë edhe të këshia, sepse kur e shpëton shamut i njëjtë edhe ka raste, jo çdo infarkt është infarkt që vdekje prurës. Mirë po ka infarkte që me të vërtetë janë vdekje prurës dhe ti e din si mjek se ky pacient do të vdesi në rast se unë nuk reagoj shpejt tani. Edhe kur e shpëton atë njëri, ndodh në njërë mes natës, kjo është unë për shembull kam kryer rastin, pacienti ka shkuar në mjekim intensiv, e kam hyp kerrit me vozitë në shtëpi, e kam një 20 minuta larg spitalit, edhe shembull aty në kerrin tem e kam thënë vetës tash edhe një aeroplan me madhona dhe atë kisha mund me fluturu, sepse atë të arritë edhe atë vetë besimin edhe ndjen veten shumë mirë. Po, edhe një jetë në përgjithësi të ndihmon. Po. Mi po një kokësish ke edhe atë përgjithësinë e madhe, sepse ndodh shpesh herë që unë natën më zinë gjumi edhe në ora 3-4 pasaj zgjohëm edhe thirën në mjekim intensiv si është pacienti ma është gjallë. Sepse e ke edhe përgjithsinë, sepse normalisht pa i pacienti dosha nuk është në vetë dijemi, po i shef familjarët jashtë, i shef që fëmijët e vegjel si të mitë shamo që janë duke që kanë ardhë dhe presin një lamp mire e babi tyne shamo tash përshkon ose nana në mjekim intensiv. Kështu që i ka dy anët edhe kur të ndodh një komplikim, sepse edhe kur bën raste të vështira dhe komplikime mund me të ndodhë. Mund të hapë vullnetin. Edhe ajo natyrisht që ta hapë vullnetin që ndonjëherë kur thënë you hate yourself, por shumicë e rasteve e një vetën mirë. Edhe ajo kjo feedbacku që ta japin pacientat, tash kone vitit ri, është zakonisht koha ku shkruajnë kartolina, vinë me një. Ndonjëherë janë sende që të prekin, për shembull një pacient që jam mbylla një vrim të madh dhe zemra që për ndryshe duhesh me shku në operacion, ma boni një dhurat që unë e di që ai nuk e ka bu për me, se ma boni pas si kishë kry intervenimi. Po mu më rëndoja shumë, sepse thash, okay, pse me hargju a njëri që për këtë punë, mi po kjo është diçka që edhe të jep kerozin për vitet e ashme dhe sfidat e ashme që janë të ashme. Ndëgjova që edhe një këngëtar që e kishë pëtu të ka thirë prej dasmës, si dhe të falenderu. Po, është interesantë, më thonë, po, kjo është histori interesantë, është kohë e punditë, do të një minutë me të me tregu. Pacientin fakt është serbë. Edhe ajo është një këngëtar serbë, i përmendur, edhe kishë këndu një diskotekë dhe ndodhë infarkt duke këndua që në atë vend ku jam unë. Edhe ai kur erdh, edhe kur pa që unë jam shqiptar, unë fol ka pak serbisht, edhe ai u tuq shumë, që tha tash shqiptar ka me mbyt. Mi po kaloj shumë mirë, edhe unë për me relaksu i thash, digjo, kur e krym këtë punë mirë, ti ke mu bo mirë edhe ke me knu për mu. Po. Kështu si, ja thash, si për me redaksu. Si hajgare, po. Si hajgare. Edhe aj mas e u largu, u shëru, bo mirë, edhe atë premtimin e vetë e boni për një darsë me live ku ishë duke knu. Edhe, do më thënë, u lidhen me kamerë, me mu, një isha bashkë spital, thash, shka lypë këmë më thirën në messenger, edhe e qora telefonin, tha du me knu, edhe unë do është me dëshiru, është një boshnjak Haris Gjindjovic e ka në kishë një kongë mirë, a thash hajkë nuk e të kongën, edhe live u tha aty në mysafirëve, e kam doktorin Zvicër që tash jam të knu për to. Kështë që këta e nata lidhët njërzore, sepse po është historie mirë e fund vitit. Shumë historie mirë. Të dhënë, kujtës, cigaria, jeta e pashneqme, alkoholi, me moderim, gjitha, unë për veti me një janar, du më lënë cigaret. Bravo. Se këmë pi pak, për të një gjatë Covid-19, me një janar, është planin, dhe më thënë, prej një janarit nuk këmë pi po, lejën
merrni cigaren se ju ndikon shumë keq në zemër. Zemra hek prej mas shumë të bashkë me mushkënit, se janë çast lidh me të mëdhen, kur hekin mushkëni, hek edhe zemra, se punon shumë ma shumë. Edhe cigaria shumë, shumë, shumë e rëndësishme me lonë, nëse dëni me pasi të shëndetshme, jo tani me shku, jo bypassa, stenda, jo, dhe gjitha këto. Po. Mos e nisni atë karrierën e stentave dhe bypassave, se nuk është karrierë mirë. Nuk është karrierë mirë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit për këtë intervistë.